Në prag të fushatës për zgjedhje të parakoshme parlamentare, KPM-ja ka organizuar tryezë me përfaqësuesit e medjave. Nga ky takim, KPM-ja kërkoi që të bëhen të ditura sfidat me të cilat përballen mediat gjatë fushatës zgjedhore. Prandaj për ne është shumë e rëndësishme që të kemi mirë parasysh edhe interesat e juaja si media, por edhe interesin e publikut, para se ta ngrejmë dorën dhe të vendosim për diçka. Përfaqësuesit e medjave me këtë rast shfaqen disa nga shqetësimet e tyre. U vune pas se disa nga mediat online në shumicën e rasteve po e shkelin etiken gazetareske, e të cilat nuk po kontrollohen nga KPM-ja. Dukuri tjetër negative që po ndodh gjatë heshtjes zgjedhore është se mediat në Shqipëri nuk po e respektojnë këtë ditë dhe po i transmetojnë subjektet apo kandidatet që janë në garë. Ai të merë audiencën, të merë reklamën, ju një dëshmitor, ju përshini se sa politikan po dalin në për media tje. KPM-ja nuk ka jurisdikcion, do më thonë, ato televizionin, ne nuk i kemi në kompetencë me ligjin aktual. Qëfar mund të konsiderojmë është që t'i dërgojmë një kërkes, do më thonë, autoritetit të medjave audiovizive që ndoshta në formë rekomandimi t'ju rekomandoj të licencuarve të tyre që t'jen pak më të kujdesshëm. Përfaqësuesit e medjave kërkuan sqarime nga KPM-ja edhe sa i përket para fushatës zgjedhore. Na faktikisht kemi hy në fushatë, jo zyrtarisht, do t'ishte mirë ndoshta të kemi një regulore e cila është e njëjtë për gjithë, vlen për gjithë, sepse nëse ishini tani disa televizione ato vetë se i kam të ubimet zgjedhore, paraqitjen e kandidatve, programet e partive e tjera e tjera. Cila është logjika e ekzistimit të ligjit për zgjedhjet dhe të respektimit të këtij kapitulli të 8, nëse ky kapitull dhe ky ligj shkelet deri në datën 25. Se a mundën mediat të bëjnë çfarë dojnë deri në këtë fushatë? Nuk mundën të bëjnë çfarë dojnë, sepse kemi një kod cilës dhe kemi rregullore të tjera që rregullojnë këtë çështje. Përfshihet gjuhën e urrejtës. Drejtori i programit të informacionit në Radio Televizionin 21, Eugen Saracini, vlerëson se media gjendën një situatë diskriminuese, pasi që janë 10 ditë fushat, ndërsa në garë janë 25 subjekte politike. Kjo si pas ti, sjell vështirësi në përmbushjen e obligimeve ndaj subjekteve politike. Ndërsa sa i përket qasjes e medjave para fillimit e fushatës, Saracini thot se kjo mbetet në moralin redaktorial të se cilit medium. Kur flasim për periudhën para fushatës dhe gjatë fushatës, televizioneve askush nuk ose radiove ose medjave nuk mund t'ju kushtojë se kur do ta fillojnë debatin politik për programet politike të akcilit subjekt politik, por nga ana tjetër shifet një tendencë e tifos të disa medjave ndaj disa subjekteve politike, kështu që kjo direkt ose indirekt ndikon edhe në mendjen e votuesit në ditën e zgjedhjeve. Do të është çështja e moralit tek ne, tek gazetarët, tek politikat redaktuese, të cilat çuditërisht nga ndonjëherë ndryshojnë deri në periudha zgjedhore dhe pastaj ndryshojnë në të mirë në periudhat e zakonshme ose normale, dhe on jam i zgënjur totalisht kur shoh kolegët e mi se sa si kameleon e ndrojnë ngjyrën. KPM-ja uzon të gjitha mediat që gjatë fushatës zgjedhore të respektohen rregullat e përgjithshme për reklamim politik në mënyrë që mos të pasojnë dënimet. Sipas ligjit, transmetuesit përkujdesen që çdo pikë reklamuese politike të identifikohet qartë si e tillë dhe të tregojë qartë organizatën ose individin përgjegjës për të. Televizionet duhet që gjatë reklamimit politik ta emrojnë si të tillë, duke përdorur një tekst në fund të ekranit me mbishkrim reklamim politik i sponsoruar. Rregullat ligjore që duhet të respektohen gjatë heshtjes zgjedhore. Asnjë person ose medium nuk transmeton apo publikon çfarëdo materiali që i takon aktivitetit të fushatës gjatë periudhës 24 orë para hapjes së vendvotimeve e deri në mbylljen e tyre. Përfaqësuesit e medjave pjesëmarrës në këtë tryezë rekomanduan që pas zgjedhjeve të organizohet një tryezë bashkë me KPM-n, ku do të diskutoheshin në hollësi të gjitha shqetësimet me të cilat përballen mediat në vend. Kjo tryezë është mbështetur nga OSBE-ja.